Si rezultat i kontroleve të pandërprera në lokale dhe në ambjente të tjera ku dyshohet se mund të organizohen lojra fati në kundërshti me ligjin me mbështetje në inteligencës informative, shërbimet e komisariatit të policis të i prasht, organizuan dhe finalizuan operacionin policor të koduar Game Over. Në kuadër të këtij operacioni u arrestuan në flagrancë shtetësi me inicialet AK, 23 vjeç, banues në Librazh, si dhe u shpall në kërkim shtetësi me inicialet MP, 31 vjeç, banues në Librazh pasi dyshohet se kishin vë në dispozicion të organizimit të kunder liqëm të lojrave të fatit me kompjutera një lokal në rrugën Gjelo Leka, të cilin e bashkë administronin. Policia thekson se vion intensivisht puna për kapjen e shtetasit me inicialet më për, Gjithashtu, po në kuadrë të këti operacioni, u referuan materialet në prokurori dhe nisi procedimi në gjendje të lirë për 5 shtetas të tjerë pasi u kapën në këtë ambient duke luajtur rafati. Në cilësin e provës materiale, u sekuestruan 5 kompjutera, si dhe rreth 200.000 lek të dyshuara të përfituara nga kjo veprimtari e kundërliqme. Materialet procedurale i kaluan prokuroris pran gjukatas rrethit gjyqësor Elbasan për veprimet të mëtejshme.